يسبحون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الله أكبر لا besimtar. Në qovë se gjatë tre ditëve të muajt Ramazanit ka kërku prej nesh i madhi Zot, sot është dita dhe ora. Sot dhe tani është momenti që ti kërkojmë të madhi Zot
gjithçka dëshiron zemra dhe shpirti i gjithkujt dhe për gjithçka, sepse ajo është ai i cili e mban premtimin, ajo është ai sundusi i vetëm fuqiplot dhe mëshirues mëshirbërës që nuk i tundohet, nuk i largohet premtimi që ka dhënë për çdo musliman dhe musliman besimtar dhe besimtare. Ndërsa këshilli Resulullah në këtë ditë, në këtë orë e në çdo kohë e për çdo besimtar dhe besimtare është si atëherë kur ishte gjallë dhe sot e deri në kiamet, që mos qëndroni larg nga njëri tjetri, mos braktisni njëri tjetrin, mbështesni njëri tjetrin e kom mbështetje. E kjo ndihmës vlazërore fillon nga vetvetja, fillon brendësit familjes, fillon shoqërinë e afërt dhe të largët, fillon në gjithë komunitetin njerëzor ku jemi dhe plotësojmë ditët tona të një jetë të përkohshme. Nërsa prej këtij ajeti fistik e famlar të Kur'anit, i madhi Zot na e përkujton, na thërret, na e rifreskon dhe njëherë: wa'tasimu bihablillah wa la tafarraku. Mos u përçani, jini të bashkuar, jini të përbetuar në bashkim, jini të përbetuar në vllazërim, sepse mëshira, jo vetëm ajo mbështetja, jo vetëm ajo po fuqia, jo vetëm ajo po pushteti, jo vetëm ajo po mirësia, jo vetëm ajo po e ardhmja në dynjë dhe në ahiret, vjen vetëm dhe vetëm përmes e me anë të vllazërimit dhe të bashkimit. Kujtoni thot atëherë në kohën e Resulullahit, kujtoni sot dhe deri në kiamet, atëherë kur i bashkoj zemrat tuja dhe u bat një trup dhe një zemrë vetë me vllazërore, e mbi ju dhe për ju, për ata dhe për ne, inshallah, me emër Zotit, që është suksesi dhe do të jetë suksesi. Andaj besimtarë dhe besimtaret, saksisht muajin e agjërimit, agjëruset dhe agjëruset kanë qënë si trupi vetëm i kësaj thirrjeje hyjnore. Dashur vëllezër, shumë nderuara motra, në këtë ditë madhështore e kaq të bardhë, si kurse ditët kur inshallah do të kemi si ariqin e përgëzimit me xhennet, xhenetet Firdaus, ashtu është dhe kjo shpresa më e madhe e kësaj dite të re që lind për një besimtar dhe besimtare pa gabime, pa mëkate, pa lajthitje dhe me shpresën më të bardhë se sa vetë kjo ditë dhe gëzimi kësaj dite për t'i dalë të madhit Zot dhe Resulullah dhe sallallahu selam me faqe të bardhë. Sot bashkohemi në këtë për t'i thonë: ndal apo për mos të pajtu asnjëherë me mërtajën e islamofobisë, e të shikuarit vrangër mbi muslimanët dhe muslimanet, kudo që jetojnë, kudo që e praktikojnë besimin e tyre, në punë, në shoqëri, në akademi, apo kudo që i shërbejnë këtij vendi. Po ashtu dhe të përballemi, apo jemi të gatshëm të përballemi dhe me ato të cilat janë gjithçka vetëm islam nuk janë, mërtaja e ekstremizmave të pafund. Ndërsa për ne muslimanët, paqja që na buron nga zemra, paqja që na buron në praktikën e besimit, paqja që na buron dhe na lidh zemrat në vllazërinë tonë, është domethënia e gjithë mirëkuptimit që ne kemi me cilin do brenda nesh dhe jashtë nesh. Ndërsa së fundi për ta mbyll këtë ditë madhështore, fal të madhit Zot, lavdi plotë fuqimadh mëshiruese mëshirbërës, do t'i referohem lutjes më të madhit pejgamber, mikut Zotit Ibrahimit alayhis salam, që thot: Rabbi ij'al hadha baladan amina. O Zoti im, o Zoti ynë, o i gjithë pushtetshëm e i gjithë fuqishëm, ti që ke ndorë gjithçka tonë sot, nesër dhe në çdo kohë, në çdo vend, të lutemi me zemër dhe me shpirt, bëje këtë qytet, bëje këtë vend, bëje këtë komb, bëje këta njerëz shembull sigurie, shembull paqeje,
shembull mirësie dhe më të mirën shembull për të ndjek ndër breza dhe ndër njerëz apo ndër njerëzimin. Inshallah, për cilin do për jush, për te jush familje tuja, për te familjeve tuja, çdo shqiptare dhe shqiptare, arti barë sikur se kjo ditë, Ramazani, bajrami i madh i këtij Ramazani, dhe për shumë moti, inshallah, gëzuar dhe ngazuar në një vend dhe me njerëz të begat, të pranu prej të madhit Zot dhe të bashku së bashku në islamen paqe, në islamen vllazërim, në shpresë e në paqtim dhe inshallah të pranu prej Zotit dhe të pranu dhe nga njëri tjetri në harmoni e në respektim dërsjellë. Wa takbirullaha takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi alhamd. Come on.